Forumi i gruas në Tetov do të zgjeroj ofrimin e ndihmës juridike falas për viktimat e dhunës në familje, me çka do të tentoj të përfshi kurse dhe trajnime për aftësimin financiar të grave, punëtori për zhvillimin personal dhe këshillin e grup për mbështetje më të madhe të viktimave të dhunës në familje. Ky është qëllimi i projektit 3-vjeçar që do të realizoj Forumi i gruas, ku do të kryejë edhulumtime në mesin e viktimave për të zbuluar përvojat e tyre me ofruesit e shërbimeve në mënyrë që të identifikojnë nevojat e tyre. Neve i kemi qëllim që ta promovojmë këtë problem që është i gjatë shumë kohë, mirë po, është problem që ndihmë nuk kemi në nivel lokal dhe në nivel qendror, edhe pse kërkojmë vite me radhë, mirë po, faktori ndërkombëtar, është i qasit kësaj problematike dhe është për të përshëndetur një gjë e tillë dhe me kontaktet që do t'i kemi me grupen qëllimore, domethënë me gratë, ku do punojmë vite me radhë në nivel lokal, në këtë nivel domethënë ne duam të afrojmë gruan që ta paraqes dhunën. Edhe pse dhuna paraqitet, mirëpo nuk mjafton aq sa duhet. Përndryshe, sipas organizatorëve, edhe pushteti lokal dhe ai qendror nuk ofrojnë ndihmë për shoqatat që merren me dhunën në familje, prandaj tërë ky aktivizim realizohet përmes fondeve të huaja.